jamjëri emocional. Fation Kuqari tregon arsyen pse refuzoi ftesën e Big Brother. Ditën e sotme, Fation Kuqari ish konkurrenti i sezonit të dytë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka qenë pjesë e emisionit Goca dhe Gram. Ndër të tjera i ka komentuar edhe emisionin Big Brother VIP. Ai ka treguar se ka marrë një ftesë për të qenë pjesë e shtëpisë më të madhe në Shqipëri. 3 muaj përpara se të niste, por e kishte refuzuar. Mora ftesë 3 muaj para se të niste, por duke njohur veten vendosa ta refuzoj. Je në shtëpi e bashketon me ndonjë shok e ka intriga. E kuptoj shumë mirë se përse ka shpërthyer Fifi ashtu. Dashur pa dashur, gabon dhe kur nuk do. E mirë kuptoj atë, ajo shpirt i lirë e është i mbyllur. Unë jam tip që nuk rri dot në një vend. Jam shumë emocionale dhe pse dukem shumë i fortë, shprehur Fationi. Ndër të tjera i tregoj se cili konkurent i Big Brother ka më shumë mundësi ta fitoj. Besoj se do të fitoj Donaldi, nuk e njoh personalisht, por mendoj se ai do të fitoj. Iliri mund të jetë shumë i mirë, por ne lidhemi shumë me personazhet. E shoh këtë edhe tek vetja. Donaldi është i dashur nga të rinjt dhe është i momentit, është shprehur Fation Kuqari.